Edmond? Duket që të dy palët më në fund kanë kuptuar që me forcë nuk mund të zgjidhet por mund të imponohet. Fatmirësisht, gjithë kjo paketë, kjo marrëveshje e akorduar këto ditë në shumë sfera të jetës, padyshim që çon dhe të jep përshtypjen të paktën duke marrë parasysh mitat greke dhe retorikën apo deklaratat e dy kryeministëve. Nga ana e saj Turqia ka marrë me ata duke prezantuar të paktën gjysmën e mesdhetë, nga ana tjetër Greqia thotë me zero shim. Kemi ikur nga kjo retorik të pak ditën e dieshme, kemi tashmë një faktor të ri, një element i ri që është gjykata e Hagës dhe kjo presupozon që dy palët kanë kuptuar që mesdhetë është një diçka që mund të jetë në një kontekst në kuptimin e demokracisë, por gjithë secili të marrë pjesë në gjithakon dhe duke patur një faktor të tretë që besoj do të jetë padyshim Shtetet Bashkuara Amerikës dhe Evropa që do të ketë do të luajë një rol domethënës për të qenë patur një të themi një marrëveshje në afat të mesme dhe afat gjatë, që të dy vendet të ulen dhe të ndalë në kuadrë të drejtës ndërkombëtare, qoftë Shelit, qoftë zonën e këto vijë ekonomikë, që është thelbi i akilit në të mesme dhe është pika më dominante dhe më kryesore për dy vendet.